E me këtë rast, lejon me të sjell disa mesazhe nga një poezi shkruar para 100 e kusur vjetësh, që për ne shqiptarët ka mesazhe shumë të fuqishme dhe dua t'u sjell e t'u këshilloj që këtë poezi duhet ta mbajë secili në shtëpinë e tij, sepse ne shqiptarëve na bën nder, na bën mirë shumë. Rudyard Kipling quhet poeti anglez me origjinë indiane. Në mund shquhet poezia. Në mund të ruash arsyen, kur bota humbet fillin dhe fajin ty ta hedh, dhe vetes ti besosh sa herë që tek ti besojnë, po edhe nuk për fillin, po edhe dyshimet drejt ti gjykosh. Në mund të rrish në pritje, nga pritja pa u lodhur, dhe kur të rrejn, u rretje mos u shqe, mandej nga shpifjeve të rrish pa folur, në thjeshtësi për to, parëndesh, në mund që të mendosh, po jo gjë në shkatërim, të ndërosh, po jo si robë ndërimesh, e të trajtosh një loje, padadhim, ngavnjim, e shpardadhim, burim mashtrimesh, në mund që fitoret që ke korur, ti filiosh si në kumare, në një të vetë me lojë, të rezikosh, të mbasësh, prapë t'ja filosh dhe humbjen kur të mos e zësh në gojë. Në detyrosh do të muskuj, nervë, pulë se zemër, të të shërbejnë kur nuk e më asgjë, veç vullnetit që vetëm fjallën qëndro, gjithmonë të thotë, në mund që të flasësh me maskaret, po nderit të ruash, të ecësh për kram bretit pa krenari që verbon, në mund që ti mbushësh ti minutat në orë të tua të randa, me vepra që peshojnë, ti e moskia s'një dyshim, se jotja do jetë bota me qka branda, dhe bur do t'jesh o birim. Sigi do t'pa o thënë edhe janë dy vargje, sa t'kem frym me ligjeru, e sa gjallë në jetë unë jam, kur Shqipnis kam me taru, edhe në varë me të përmen kam.